Rroftë Shqipëria! Tirana pret shqiponjat e saj. Nesër, Tirana do të zbukurohet me flamujt kuq e zi, do të gumëzhijë nga thirrjet Shqipëri etnike dhe Rroftë flamuri ynë, sepse kjo nuk është thjesht një ndeshje futbolli, është një thirrje e historisë për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Nga Nishi, nga Presheva, Bujanoci e Medvegja, nga Tetova, Gostivari, Kërçova e Struga, nga Ulqini, Plava e Gucia, nga Tuzi dhe Malësia e Madhe, nga Çameria, Arta dhe Janina, të bashkohen si një trup i vetëm përballë një armiku të përbetuar. Serbisë. Kjo nuk është thjesht një ndeshje sportive. Është një betejë e nderit, një fushëbetejë ku djersa e futbollistëve tanë do të bëhet një me gjakun e atyre që luftuan për këto troje, për gjuhën, për flamurin tonë, për identitetin shqiptar që kurrë nuk u përkul përballë asnjë armiku. Nesër, Tirana do të jetë zemra që rreh për çdo shqiptar nëpër troje dhe përtej kufijve. Në Beograd, më 14 tetor 2014, 11 shqiponja të reja mbrojtën flamurin dhe krenarinë shqiptare përballë mijëra serbëve në stadiumin e tyre. Ata nuk u trembën, nuk u nënshtruan, por luftuan si ushtarë të një kombi që kurrë nuk di të nënshtrohet. Ata e ngritën flamurin kuqezi përballë serbëve dhe botës dhe na kujtuan se shqiptari e mbron nderin me çdo çmim. Nesër është dita jonë për t'u bashkuar. Nesër është dita kur Shqipëria thërret bijtë dhe bijat e saj të vijnë në Tiranë dhe të bëhen një me djemtë tanë që do të mbrojnë dinjitetin e kombit në fushë. Nuk kërkojmë vetëm fitore, kërkojmë një ndeshje dinjitoze, ku armiku të mundet me forcën e karakterit, me besën e shqiptarit, e dinjitet. Vëllezër dhe motra nga Nishi, nga Presheva, Bujanoci e Medvegja, nga Tetova, Gostivari, Kërçova e Struga, nga Ulqini, Plava e Gucia, nga Tuzi dhe Malësia e Madhe, nga Çameria, Arta dhe Janina e nga çdo cep ku flitet shqip, ejani në Tiranë. Ejani t'u japim forcë djemve tanë që të luftojnë me dinjitet për flamurin dhe për historinë që na ka bërë krenarë. Ejani që bota të dëgjojë këngët e trimërisë sonë, që stadiumi të gjëmojë nga thirrjet Shqipëri. Shqipëri etnike, dhe të dridhet armiku para bashkimit tonë. Sepse shqiptarët nuk janë të ndarë, janë një komb, një gjak, një flamur. Ne nuk jemi thjesht tifozë, ne jemi trashëgimtarët e heronjve që nuk iu përkulën asnjë pushtuesi, që ngritën flamurin kuqezi në çdo majë, që ruajtën gjuhën e gjakun. Ne jemi pasardhësit e Skënderbeut, Isa Boletinit, Adem Jasharit, Hasan Prishtinës, Mic Sokolit, Dedë Gjo Lulit, Bajram Currit, Avni Rrustemit, Qerim Sadikut, Shaban Polluzhës, Sefë Koshares, Shote Galica, Nora e Kelmendit, Liri Gero. Dhe të gjithë atyre burrave dhe grave që dhanë jetën për të mbrojtur identitetin tonë kombëtar. Ejani nesër në Tiranë, le të jetë një det kuq e zi që frymëzon çdo shqiptar. Le të gjëmojë zëri i Shqipërisë nga Nishi i lashtë ku gjaku shqiptar ende rrjedh, nga Presheva, Bujanoci e Medvegja ku shqiptarët jetojnë me krenari, nga Tetova, Gostivari, Kërçova e Struga ku flamuri kuqezi ngrihet mbi çdo çati, nga Ulqini, Plava e Gucia ku trimëria shqiptare nuk shuhet kurrë, nga Tuzi e Malësia e Madhe ku burrëria dhe besa mbajnë gjallë kombin, nga Çamëria martire, nga Arta e Janina ku kujtimi i të parëve thërret për drejtësi, të bëhemi një zë. Shqiptarët janë këtu, të bashkuar, krenarë dhe të pathyeshëm. Sepse shqiponjat shqiptare nuk ulen kurrë përballë askujt. Ne jemi kombi që lind shqiponja, jo sorrat që ushqehen nga mbeturinat e pushtuesve. Shqiponjat nuk i ndalin dot as kështjellat më të forta, as tanket më të rënda, as bllokadat më të frikshme. Shqiponjat fluturojnë lart dhe nesër, në Tiranë, do të fluturojmë të gjithë bashkë. Rroftë Shqipëria! Rroftë flamuri kuqezi! Rroftë bashkimi i shqiptarëve kudo që janë! Ejani në Tiranë! Ejani të bëhemi një trup, një zë, një flamur që tundet nga zemrat tona të pathyeshme. Ejani të tregojmë se shqiptaria është më e madhe se çdo kufi, më e fortë se çdo armik dhe më e shenjtë se çdo betejë. Ejani të shkruajmë një kapitull të ri të historisë sonë, një kapitull ku dinjiteti dhe krenaria e shqiptarëve do të lartësohen si kurrë më parë. Ejani, bijtë dhe bijat e shqipes, të ngrisim flamurin kuqezi lart, ta bëjmë tokën të dridhet dhe qiellin të këndojë me ne, sepse ky është zëri i Shqipërisë, zëri i një kombi që nuk përkulet kurrë.